Audio Jungle. Përshëndetje, mirë se vini të dashur te televizioni i DTV-s. Mirë se po takohemi edhe sot në kuadër të emisionit të pasdites, Dita me ne, emision që transmetohet çdo ditë pune duke filluar nga ora 17 e që jemi bashkë nga hëna në të premten. Dua t'ju njoftoj se jemi edhe përmes rrjeteve tona sociale në Facebook DTV dhe në YouTube DTV Official. Si gjithmonë, pa filluar rrjetin e emisionit, dua të bëj disa falënderime që janë ata që mësojnë realizimin e këtij emisioni. E që falenderimi veçan shkon për sponsorin ton kryesor Aidini Shpedicion dhe Logistik. Ujë në Alpeve, për Golden Taxi që ju të vozit një shpejt mirë dhe sigur të zgjidhja duhur, dhe gjithashtu për mobilirin doni që gjithmonë për kujdeset për atin ton këtu në studio dhe tëftuarve ton. Pa dyshim që në këto kohë tëftofta duhet një kujdes mjaft i rëndësishëm ndaj lëkures, e që për këtë do flasim sot me tëftuarën time që kam farmacisten, kozmetologën Edita Hysenin. Mirë se vjen Edita. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit që gjeti kohën të na u bashkangjitesh në këtë emision sot. Natësia është e imja. Po flasim fillimisht, unë përmenda pak që në këtë kohë tëftoft është padyshim edhe ai kujdesi që duhet ndaj lëkures. Çka duhet kujdesemi? Cilat janë ato këshillat e tua që i jep? Kujdesin dhe alkurës natërish duhet jetë gjatë komplet vitit, mirë pa jo që ka dalën stinën e dimrit me stinë tjera, është që lëkura thajet në një masë shumë matë madhe në krasi me stinë të tjera. Do me thonë mungesa e lakështis edhe ftohti i madhe, ndikon që lëkura me u tha te për shumë, pa varsë që farë tipit lëkurës mëllet me pas persone, në stinën e dimrit gjithmonë e ka matë fatë. Përveç ftohtësis mungesës lakështis, këtu ndikojnë edhe në nxemjet të cilat i përdorim në hapësirat e brendshme të cilat mund të fryjnë, edhe kjo ndikojnë do me thonë në tharjen e lëkurës. Për këtë arsye gjithmonë hidratimi gjatë stinës së dimrit duhet jetë shumë më intensiv, ndërsa eksfoliust ose produkte tjera të cilat i aplikojmë lëkurë duhet me qenë shumë më të buta se sa ato që i përdorim verës. Nëse gjatë verës e kemi përdor për shambull një acid peeling 10%, dimri duhet me kalu në 5%. Në përgjithësi, mua me shtu një hidratus që është majnë të zevë, majnë ndërshëm, edhe me mbajtë me thonë në nivel balancat e krejt parametrave të cilat e karakterizojnë një lëkurë të shëndetshme. Po pa dyshim që duhet edhe një lëkurë të adime është e ndërshme, po e thotë që ti përdor këto krema, po? Po, për me caktu, tipin e lëkurës, tipi lëkurës përcaktuat më anë të aparaturës, nuk është diçka që mundet me u përcaktu me sy. Syni mundet me i mashtru dhe ata që janë super profesionistë dhe kanë përvojë gjatë në këtë fushë, e lërë me persona që janë laik. Testin e lëkurës përcaktuat duke e matë nivelin e lakështis, nivelin e ndyrës, gjersin e poreve, shanjat e kafta, ndjeshmërin e lëkurës, si dhe thellësinë e rrudhave. Kur i rim krejt këta parametra, atëherë mund me zgjedh sakt se cilat produkte janë të përshtatshme për personin e caktuar. Ka shumë njerëz që për shembull mendojnë që kanë lëkurën e ndryshme dhe nuk mund me pas dehidratume, që është gabim sepse njëri mund të pasë ndyrë dhe me pas mungesë të lagështisë. Sepse lëkura thotë edhe lëkura e dehidratume janë dy gjendje të ndryshme të lëkurës, njëri mund me i pas të dyja bashkë ose mundet me i pas ndjeshmërinë shumë të lartë, që është diçka që disa e vrejnë kur fillojnë simptomat e krurjes ose skuqjes së iritimit, disa mund me qenë fazën që ende nuk e vrejnë, po mund me përkeqësu duke përdor produkte që nuk janë adekuate për lëkurën e tyre. Po e cek edhe një herë, kjo nuk caktohet me sy, e aq më pak me konsulta online, sepse kam i radhë atëherë kur nuk përdor asnjë filter e ndron pak. Do me thonë pamjen e lëkurës, kështu që nuk është diçka që... Kamera është diçka që nuk mund dallohet fare. Definitivisht, kështu që sa kom pa që do me thonë ndodhet edhe ky fenomen i konsultave online, kështu që unë nuk ja kisha preferu askujt. Po këto këshillat online që po bëhen, që të përdorin krema, diçka të tilla, e që është më domosdoshme e dëmshme për një njerëz që nuk e din se çfarë lëkure ka, çfarë kremi duhet të përdorë. Cili është mendimi yt? Edhe online edhe në rrjetet sociale ka shumë persona që janë profesionistë natyrisht, janë profesionistë fushës edhe japin në këshilla të vlefshme. Mirë po prap po e ceki që ajo që ka mundet me qenë shumë e mirë për një person, mundet me qenë shumë e dëmshme për personin tjetër. Tash aty këshillat janë të përgjithshme, nuk mundet asnjë person që merret me rrjetet sociale sa i përket skin care, me dhonë këshilla për secilin person veç e veç, ata flasin në një masë pak më të madhe, dhe për shembull kur fol për aknet, fol për aknet, kur fol për rrudhat, fol për rrudhat, po mandej sa ka mundësi njëri me shku me bodhë dhe testin edhe me pa me e personalizu ato këshilla, ajo është një çështje tjetër. Mendoj që shumë njerëz mendojnë që po kursejnë, kur nuk shkojnë me realizu një test lëkurës, mirë po, çka ka funksionu të një person nuk do me thonë që ka me funksionu edhe të tek, shu që mundet me pas edhe kunder efekt ajo këshilla që e shenë në rjetët sociale.
E cila është më e mira, është të kesh lëkur të thot apo të ndërshme? Cila është më e mira që... Asnjona. Mirë kështë jeni dole, por realisht se cila e ka të mirat edhe të këshia të veta. Lëkura e ndërshme, natyrisht është pak e mërzitshme dhe mandej me grumbullimin e qelizave të dekura dhe të ndyrës, mujnë me dole dhe aknet edhe është një shqetësim tjetër. Madje aknet janë një fenomen që shkaktojnë edhe shumë depresion, sidomos të adoleshentët, sepse aknet mundet mu paraqitë dhe në mosha ma të vëndshme, po janë ma karakteristike për adoleshentët edhe për këtë arsye, kura do me thonë nuk është thjesht estetik, s'pari është organ, e dyta ndikon shumë edhe në shëndetin mendor, sepse është çështje psiqike, është vërtetu që shumë i saj personave që vujnë prej akneve, vujnë edhe prej depresionit. Do me thonë për këtë arsye ka lindë edhe një fushë veçanë që është psikodermatologia, e cila i studion efektet e ndryshimeve në lëkur në shëndetin mendor të njeriut. Kështu që lëkura e thot është më bezdeshme, në kuptimin që është një predispozit me kalu në alergji, me të kru lëkura dhe me të irritu, me usku që është një parahati shumë e madhe, për deri sa të aknet është ma shumë qështje estetike, ose të lëkura e ndëshme është ma shumë qështje estetike, të lëkura e thot të regon edhe që barjera është shumë dëmtume, dhe me thonë është kalon edhe në qështje shëndetje. Dhe me thonë ki lëkura thot kë ka dhe ma rëzikshme se lëkura e ndërshme. E ndërshme problemi soj kë ka që ma shumë është anën të aknet. Të qelizat e vdekura. Kura e ndryshme nuk është pa tjetër me pasë dhe akne. Realisht, nëse nuk blokohen porët prej qelizave të vdekura, a ndyra thjesht del jashtë dhe nuk paracitet asnjë akne. Mirë po aknja paracitet momentin kur blokohet ajo porja, prej ndyrës dhe prej qelizave të vdekura që grumbullohen, për ndryshme nëse pastrohen porët, a të akne nuk del kur. Po thëmë që kura e ndryshme ma shumë e ka estetikën, nëse mbetet vesht në të ndryshme, njerëzë ju pengon kur shkëlqen lëkura, nuk ju pëlqen grimi që zhdoket në fond, po lëkura e thot është një parehati shumë e madhe. Cilat e ato këshillat e juje që e jepni si prioritet, ashtu si fillim me këtyre personave, me lëkur të thot edhe me lëkur të ndërshme? Si fillim, kam dëshirë që krejt njerëzit me kuptu që lëkura është një organ si krejt tjerat, edhe primarë është shëndetje, ma ndej është estetika. Një barierë e dëmtume të regon automatikisht që diçka branda organizmi nuk është në regull. Është direkt e lidur me imunitetin e personit edhe është direkt e lidur me florën e zorve. Dhe me thonë nuk ka një lëkur të shëndetshme nëse nuk i ki zorë të shëndetshme. Shumë njerëz e keqë kuptojnë kur i thamë që ki florën e që regullume të zorve, thojnë që nuk kam helikobakter. Flora unë me qene regullume edhe pa pas prezencën e helikobakterit, kështu që duhet her pasere me i konsumu dhe probiotik në formë orale, për ma tje për që ta shekrison edhe probiotik në formë të serumeve, që unë ja preferoj se slitë persana, dhe pse kjo është një produkt që ka kostën pak më të madhe në krasë me produkte tjera, po që është shumë me rëndësime pas sepse ajo të mbron prej krejta agresorve t'jashtëm, edhe e runë që lëkura me e pas funksionin e saj në normalitet për një kohë sa ma gjatë. Cilat janë ato dhe produktet edhe teknikat që i përdorni në trajtimet e juaja, zakonisht? Normalisht, zonës rësive, produktet e i mbaj gjithmonë të veçanta, sepse ato testohen edhe prej oftalmologët, kjo nuk do me thonë që do të me fut produktin në sy, po është pak ma e sigurt nëse është e testume edhe prej oftalmologëve, për derisa kremat e cilat aplikohen në pjesën tjetër fëtyrës, nuk testohen prej oftalmologët. Ma ndin dalon edhe përshindja dhe varësish problematika që e kinë zonë rrëth syve, edhe që në zonën që mund është me pas në pjesën tjetër. Mirë po, diçka që është prej moare, është vitaminën C me pas pa tjetër në rutinën e lëkurës, thashe preferoj probiotikun, me qeni hidratuese dhe SPF-i. Hidratusin e gjithë mandej se cili person në bazë të tipit lëkurës, vitaminën C përshindjen që është bota shumë inë me përshindjet në dhaja, nuk i preferoj, edhe sidomos masi që kom realizu shumë testet lëkurës në krejtë Kosovën, e kom pa që shumica e njerëzve kanë lëkurë ndihshme, edhe vitamina C është një loj gryrësi, që efektin normalisht është i dëshiru shumë i largu qelizat e vdekura, rudhat me dryqu lëkurën, mirë po kur e ki lëkurën e ndihshme, ajo ka ma shumë kunder efekt se sa që e merë efektin pozitiv. Për këtë arsye përqindjen duhet me, ma mirë është me qenë konsistent edhe me përdor përqindjet vogël, se sa me pas përqindjet madhe dhe me shkaktu ma dhe i dëmëtim të barierës. Po hidratusin e ceka që duhet me qenë varsish prej tipit lëkurës, varsish prej moshës, sepse ka produkte që mande i kanë edhe substanca kundër rudhave, që një personit 20 vjetë nështë asë po interesojnë edhe s'ka nevoj me marat krem, po kremin kundër djeli duhet me qenë pa tjetër prezent 365 dit në vetë. Nëse nuk e ki apliku SPF-in, pa varsish qa shtrajta i ke përdor produkte tjera ose sa të mira, krejt bi në ujë. Po, këto produkte tjera që po ndikojnë edhe të femrat më shumë, që po kozmetika, ato, sa ndikojnë në dëmtimin e lëkurës?
grime. Ato grime. Nuk e dëmton lëkurën nëse mbrëmje e ke zbatu pastrimin e dy fesh edhe nëse e eksfoliam vazhdimisht lëkurën. Grimi edhe kremi realisht edhe SPF-i nëse mbrëmje nuk e pastron mirë, ka me pas efekte anësore, ka me u ndërtu në lëkurë, ka me u ngrumbullu edhe normalisht ka me i pas efektet e veta anësore, grimi edhe ma shumë. Po nëse mbrëmje i rrin gati edhe e pastron shumë mirë edhe eksfolian lëkurën, dy herë njavë, atëherë nuk është problematike, mundet me apliku gjithkush, po masi që e ka apliku mas pari, komplet rutinën për kujdes ndaj lëkurës. Sa janë të rëndësishme edhe kremat para grimit, që të përdorin krema para grimit? Është pa tjetër me përdor krema para grimit, edhe në mbrëmje, edhe në mëngjes, pavarësisht, sidomos në grimin e natës mund është me evitu SPF-in, për shkakun se nuk ka nevojë me apliku natën, në po pjesën tjetër të rutinës nuk duhet me apliku as në mbrëmje kur del. Do të thonë për çfarë ose çka do, kur aplikon krem duhet mos me harrum as pari me apliku kremën. Po, kuptohet. E di shtatë pësë dhe për shërbime tjera që ju i ofroni, përveç këtyre që ti përmande, cilat janë edhe shërbime tjera që ju i ofroni si kozmetologë e farmaciste? Unë përveç punëve që bëj full time, merrem edhe me Instagram dhe Facebook rrjete sociale, me një blog cilin e kam hap disa vite më parë. Aty mundohem edhe unë këshilla si profesioniste, nuk tregoj vetëm çka kam përdorur unë, sepse unë si farmaciste natyrisht në banatore nuk i provoj krejt banat për me pas të drejtën me spjegu, po është çështje shkollime. Edhe njëjtë vlen edhe për Instagramin tam. Do të thonë nuk tregoj aty produkte vetëm që kam përdorur unë personalisht, sepse nuk më po në njëjtën kohë kam një uritë mjaftueshme për me spjegu një produkt cilin unë nuk e kam përdorur. Sepse unë smoj me thonë produktin e akneve që kam përdorur se s'kam akne, mirëpo, do të thonë më i au tregu personave të cilët e kanë këtë problem. Po ashtu merrem edhe me realizimin e testit të lëkurës. Edhe siç e kam herët kam edhe disa punë kështu full time. Po. Ky testi i lëkurës si bëhet me atë aparaturën që ti veç me cikës, çysh funksionon? Testi i lëkurës realizohet me një aparaturë koreane. Do të thonë testi i lëkurës është aparaturë tjetër, testi i flokëve është tjetër. Aparatura lidhet me një aplikacion të veçantë me telefon. Secili person normalisht pyet emrin, mbiemrin, moshën edhe gjininë. Mandej, për se cilin parametër, aplikacionit të regon se cili është nivelli normal edhe maksimal për një parametër të caktum, edhe mandej të regon rezultatin e personit specifikisht, mandej krahasohet nëse është brenda limitit, nëse është jashtë, nëse është nën limit, dhe aty dhe me thonë caktohen lagështia, yndyra në zonën T dhe në zonën U, madhësia e poreve, shenjat e kafta, ndjeshmëria, edhe rrudhat. Për sa kohë kryet kjo? Tashmë edhe teknologjia ka avancu, sa e shë? Është maksimum 15 minuta, realisht nuk është bashkë me këshillat mund është me shku deri në 20 minuta, është pa dhimbje. Normalisht para testit lëkurës duhet gjithmonë minimumi gjysore më herët me e pastru lëkurën, mos me e pas as krema, as grema, as kur gjohë, sepse mandi ajo interferon me rezultatin. Nëse e matë lagështin ose ndyrën edhe mandi ke pas krema në fytyrë, rezultatin nuk del real. Kështu që duhet pa tjetër me pas lëkurën e pastru me mirë, po gjysëmore, minimum e gjysëmore ma herët, sepse nëse e pastron 10 minuta ma herët, ajo të mundet me dalë ma e thatë për shkak të pastrusit që ke përdorë. Me njëherë duhet me dhonë ko minimum e gjysore para se me realizu testin e lëkurës. Nëse do në me pas rezultatet sakta. Po, kuptohet. Po këshilla tua e për plakim, kundër plakjes, cilat janë? Produktet që në menej që në rritin kundër plakjes nuk është e kompletu me pa to, është vitamina C, SPF dhe retinoli. Retinoidet në përgjithësi janë derivatet vitaminës A, retinoli, retinali, izotretinoina, ndrojnë të me thonë me përqindjen e tëne, por retinoli është një substancë shumë e fuqishme, jo vetëm kundër rrudhave, është edhe të akne të realisht përdoret, përdoret vetëm në rramje, duhet me fillu me përqindjet vogële dhe me fillu gradualisht me 2 njavë, jo ma pak se 2 njavë, sepse lëkura nuk adaptohet nëse e aplikon vish njerë njavë, është njëtë si me shku në ushtrime në fitness vish njerë njavë dhe trupi harën dhe rjavën tjetër, kështu që duhet minimumi 2 njavë. Ma ndi në bazë tolerancës lëkurës, me shku të eshtu dhe risa të vjen momenti që e aplikon gjithdo natë. Qëka kësha dash me cekur që retinolin fillem mundet me shkak të daljen e disa puqrave, që asë nuk e ki ditë që i kinë është ta, sepse e largën që lizat e vdekura që janë bi edhe del krejt qëka ke pas për fundi, po nuk bën me ndalë sepse është proces i përkashëm edhe është proces natural i adaptimit me retinol edhe ato kanë me u largu ndërko edhe mas ne i vazhdojnë me thonë ka efekt shumë hitë shanjat e kafta, të rrudha, të akne, të qelizat e vdekura, po duhet me apliku vetën mbrëmje. Arsyeja është pëse drita e degradon retinolin si substancë, dhe nëse aplikon ditën, dhe me thonë thjesht e ke qu dëmë, se produkti nuk ka efekt. Për ndryshe lëkurat mundet më bu pak ma ndishme në fillem, edhe të nesër me në gjithmon me apliku SPF. Mande i përqindjen, ta shbëja e ka ndalu ma shumë se sa një përqen nuk u zanë, po edhe këtu është që ka si për vitaminën C, është më rëndësi me qenë konsistent,
e jo me përdorë për shindjet ndaja. Ti veç me cikët që kjo retinoli përdoret edhe për, dhe më thamë, edhe për kunder akneve, jo vetëm për kunder rudhave dhe kunder plakjes. Sa është rëndësishme të dim për cilës mosh përdoret kjo, që mos të ketë edhe dëm të këmoshat e reja, të cilat e përdoret. Kunder plakjes rekomandohet 25+. Në rastet veçanta, po jo me e marrë me vetë dëshirë, po me rekomandimin e një profesionisti, mui me përdore dhe adoleshentët, sepse edhe tek adoleshentët edhe tek moshat e reja, nëse bashkë shihet që është nevoja, mui me përdore substanca dhe matë forta se sa retinoli. Po përderi sa akrym punë acidi salicilik ose substanca tjera, atër nuk ka nevoj me kalu në retinale dhe absolutisht jo me përdore adoleshentët kundër rudhave, sepse tash, së domës në Amerikë është bërë kështu mod që edhe 10 vjeqaret për shkojnë publjejnë retinale. Se është ndikimi shumë i madh i rrjeteve sociale, po absolutisht jo, ajo mundet me rregullu shumë barierën e lkurës, edhe është kundër plakjes, kështu që një 15 vjeçar nuk ka nevojë me përdorë kundër plakjes, normalisht në raste të caktuara gjithmonë ka përjashtime, do të thonë që janë aknet. Po, kuptohet. Disha të pyes edhe për adoleshentët. Sa po janë shqetësuese aknet që po është kjo periudha e tyre? Besoj që të ka ra të provohesh me këta klientë. Të aknet është shumë e rëndësishme me e ditë gjendjen e brendshme të organizmit, sepse shumica ka edhe çrregullime hormonale. Unë gjithmonë e ceki që secila e ka pjesën e vet, produktet që aplikohen nga jashtë kanë vetëm, po nuk e zëvendësojnë edhe çrregullimin nga brenda, edhe nuk e zëvendësojnë produktet që duhet me i marrë në mënyrë orale. Nëse ka një çrregullim hormonal, pjesën e vet e kryen kremi, po pjesën tjetër duhet me i marrë edhe banat, edhe duhet me konsultu me persona të adekuat. Disa persona ka nevoj për ginekolog, disa persona ka nevoj për endokrinolog, edhe do me thonë është komplet që është hormoneve të adoleshentët, duhet me pas shumë durim, që shetë se ka dhe majrët e di që ata njës nuk janë as pak lumtur edhe ju pengon shumë që është ja që ka naknet, po është një procedur që nuk ngutet, është një procedur që ka me but vetën, krejt që ka duhet me bosh, me izbatu terapin të ashujmë, edhe t'jashme dhe ato që duhet me marrë prej brenda. Po, te cikët që po është shësuse, po sa po ka kujdes ndaj lëkurës, sa i marrin këshillat, edhe sa është edhe rëndësishme që t'jep një këshilla edhe për ushqim, se po besoj edhe këtë ndikon edhe nga ushqimi edhe gjitha këto gjërat e përditshme. Ushqimi i shëndetshëm natyrisht ndikon në mirëqenien e tërësishme të organizmit, po nuk ka është që ka ndonjë ushqim që nëse sot e hongër pak shokoladë nesër ka mendo buk jam ete. Nuk e ka bashkë që të ndikem, normalisht mirëqenia e përditshme ka më ndikuar edhe prej mënyrës se si ushqehemi. Vedisimi, më i me thonë që është ngritë në një masë shumë madhe për kujdesin ndaj lëkurës, për mande edhe rjetet sociale po ndikojnë pak në qërjen tim të njerëzve që nuk kanë fajs, sepse çdo njeri që e ka një telefon sot po e shpal vetën influencer dhe po dalë edhe njerëzit po ndikohen, edhe ka njëherë njerëz po shpenzojnë shumë pare, po i bojnë dëm vetës duke i marrë këshillat prej personave të gabum. Në anën tjetër, ka persona që i blejnë produktet dhe nuk i përdorin, po në përgjithësime në që ka ngritjet vedisimit për kujdesin ndaj lëkurës. Doja të pyesja edhe pak nga ona jote private. Si vendoset merresh me këtë profesion, pasion, themi? Unë fillimisht e kam përfunduar studimet për farmaci në Universitetin e Prishtinës, më ndej kam punu për disa kohë në marketing farmaceutik edhe në banatore. Gjatë kohës në banatore, kam pas normalisht edhe shumë brende që janë dermokozmetik edhe prej shumë pyetjeve të pacientave dhe kërkesave tyre, e kam pas që mungojnë shumë njohurit e sakta të bazume në shkencë për produktet kozmetike, e kom pa që po e shijoj shumë atë pjesë, do më thonë, qefi maj madhë ka qenë kur dikush ka ardhë me kërku produkte kozmetike, edhe në këtë njërë kom fillu mas pari me ledzu shumë a shumë për veti, edhe më ndi kom vazhdu specializimi në Universitetin e Shkupit në Kirillë dhe Metodi, më ndi, do më thonë, kështu jom kysh komplet, jom shkuput prej barnave dhe kom kalu komplet në botën e produkteve kozmetike. Po si fillimisht, pas ke vendosë ti në Borna, e që pas taj përshtypin të galen kjo pjesa e kozmetikës. Na e kemi pas i Landrë në fakultet kozmetikën, edhe realisht, personalisht me në që personi ma adekuat për produktet kozmetike është farmacisti, sepse aty duhet me pas një uri edhe mjekësi edhe në kimi, edhe na i kemi të dyat, dhe me thonë një farmacist me specializim në kozmetologi, i ka një uri prej formulimit fillestart një produkti kozmetike, deli në momentin kura i del në trege, po ashtu edhe aplikimin lëkur. Kështu që është një shkencë shumë ma e thellë se sa ajo që shihet në shta në rrjetet sociale, nuk është qa që thjesht me marrë me thoni produkte kom provu ose se kom provu, se ka shumë specifika mranda, po ka njëherë dhe të befason një efekt që e ka atë një person që s'mun është me spjegu as me shkencë, kështu që nëse po të bën mirë, po të bën mirë, duhet me lëm, po në përgjithsi ka një logik mas se cilit kremë dhe mas se cilit formulim. Po, kuptohet. Pse vendosë se studimet i vazhdash në Macedoni?
Në Prishtinë nuk ka specializim për kozmetologji, edhe vendi më i afërt që unë kom pas mundësi edhe me punu, mos më ndërprej punën edhe me shkuën specializim ka qenë Shkupi, por ndryshe ka qenë përvojë shumë shumë e mirë. Sa ka ndryshuar ato mësimet atje nga ato që i ke marr? Dallimi që e kom vritën ka qenë që laboratorët kanë qenë pak më të paisur se sa të na, sepse për ndryshe unë menoj që na kemi që shku shumë përgatitën, kanë qenë edhe dy kolege tjera prej Prishtinës bashkë me mu, menoj që arsyeja pse na kemi kalu shumë mirë atje, është se kemi pas bazën shumë të fortë prej Universitetit Prishtinës, kështu që dallime tjera nuk është që kom pa, përveç do me thonë që është teknike që në laboratorit e tyne ka pas shumë a shumë pajisje. Po kjo pjesa praktikës, ti me që si ke qenë duke punuar, sot ka ndihmu në avancimin tuaj profesional? Sa për praktikën e kom ndryshuar komplet orientimin, sepse kom kalu mandej prej banatorës vetëm në produkte kozmetike, do me thonë nuk është që ka pas në e farë ndërlidhje me ato, e kom ndryshuar komplet, po për ndryshe ka qenë një orientim shumë i mirë, sepse profesoreshat edhe specializimi nuk është më një student bazik që të diktojnë krejt çka kemi bo, ka qenë një orientim, na kanë shtin rrjedha dhe tash na jemi të pavarur me vazhdu këtë fush vetë, sepse jemi mësu me mësu. Po, kuptohet. Për fond, në shtak shë pos, në të një këshill për gjitha ta që dëshiruar një lëkur të shëndashme, një lëkur të freskët, me që i përmendëm edhe si fillimisht gjitha to që duhet përdorë, po për fond një këshill nga ona jote. Këshilla e më kryesore është mas me eksperimentu shumë me produkte, e aq ma pak me produkte të ashpra ose përqindje të larta, dhe me qenë konsistent në rutinën e tëne. Pastrimin mos me anashkalu asni herë, SPF-in mos me anashkalu asni herë, po kryesoria është që ka do njerës që janë shumë entuziast edhe që blenjë produkte gjithdo dit e i ndrojnë tonë kohën, kështu asë nuk shë rezultat edhe e dëmton lëkurën edhe e dëmton bugjetin. Kështu që është mirë me e gjithë ato atë që ka është e përshtatshme për to edhe me i najtë besnik. Unë të falenderoj Edita që gjithë e kohën të ishë sot me ne, ishte knatësi. Faleminderit juve. Atër të dashur miq, në vazhdim po ju le të ndjekni materialin realizuar nga gazetarët tona e bashkë shihemi nesër. Miruposhim. Audio Jungle.